Sot me rastin e 24 vjetorit të vrasjes së kryetarit të komunës së Klinës Ismet Raci, u mbajtën homazhe pranë bustit të tij, ku vendosën buqeta me lule në nderim të jetës dhe veprës së tij. Në emër të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe kryetarit të saj Lumir Abdigjiku, foli deputeti Anton Çuni. Ai theksoi se sot nuk po nderohet vetëm figura e Ismet Racit, por edhe gjithë grupi të intelektualëve dhe luftëtarëve që kontribuan për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Ne sot po nderojmë një histori të tërë, jo vetëm të Ismet Racit, po të një plejade të njerëzve, të intelektualëve, të luftëtarëve, të angazhuar për lirinë, për pavarësinë dhe demokracinë e Kosovës. Ndërkohë djali i ndjerit Asim Raci falenderoi të pranishmit për pjesëmarrjen dhe respektin ndaj figurës së babait të tij. Ai tha se kjo është jo vetëm një shenjë respekti për babain e tij, por është respekt për votën dhe vullnetin e qytetarëve të shprehur në zgjedhjet e vitit 2001. Ai shtoi se Klinës, e cila kishte përjetuar plagë dhe gjakdhes gjatë luftës, nuk i nevojitej një gjakdhe tjetër. Krimi sipas tij nuk plaket, ai është gjithmonë aktual, derisa ai të zbulohet dhe autorët e saj të marrin dënimin e merituar. Klina kishte shumë dhimbje mas lufte. Ne sapo kemi vorros disa nga të gjeturit tanë, kishte shumë plagë, kishte shumë gjak, nuk kishte nevojë për një gjak tjetër, po fatkeqësisht ndodhi ajo që ndodhi. Prezenca juaj sot na bën me dije se që 24 vjet së bashku kërkojmë drejtësi që mbetet peng për gjeneratat e ardhshme, drejtësi e cila duhet realizohet herdokur. Krim të vjetër nuk ka, krim të vjetër ka atëherë kur zbulohet. Krimi mbetet i freskët dhe aktual derisa nuk është zbuluar dhe se të ka marrë dënimin e merituar. Ne ju falenderojmë përzemërsisht. Ismet Raci u vra me 24 prill 2001 në hyrje të banesës së tij, ndërsa ishte duke shkuar për në punë. Autorët e vrasjes së tij mbeten ende të panjohur. Vrasja e tij konsiderohet pjesë e një vargu vrasjesh të veprimtarëve të LDK-s të asaj kohe, të cilët u ekzekutuan me armë zjarri pranë banesave të tyre.